të kenë ta kenë njoftuar në momentin kur ky ka bërë trajektoren Maqedoni, Kosovë, Malizi për të hyrë në Shkodër. A është dekonspiruar nga njerëz të afërm? Në momentin, cilat janë pistat? Nuk besoj që është dekonspiruar nga njerëz të afërm, kuptoj që në Shqipëri krimi është një hap përpara policisë dhe për këtë arsye ndodh, se po të ishte kundërta nuk do ndodhte krimi, do ishte policia një hap përpara. Absolutisht që grupet rivale kanë informacione prapë për rivalet e tyre. Automjeti i viktimave është ndjekur, të paktën sipas hetimeve, është ndjekur nga autorët, të cilët dyshohen se janë gjithashtu vrasës me pagesë të përositur nga Malizi, nga personat të cilët kanë patur konflikte me familjen Elici. Ende nuk bën publike pra se ku janë hetimet ose të paktën personazhet kryesorë. Janë shpallur në kërkim dy persona, jo si autor të ngjarjes, por janë shpallur si persona në kërkim për si persona që të cilët mund të kenë ndjenim mbi rrethanat e ngjarjes. Kuptoj që automjeti i viktimeve është ndjekur dhe është mashtillo pak të lutem, ta që janë shpallur në kërkim. Çfarë përfaqësojnë? Janë hetim janë antarë të bandës. Çfarë dyshohet se ata dinë? Janë antarë të bandës rivale me familjen Lici, të cilët prej viteve pra kanë përplasur familjen Bajrat. Janë shpallur në kërkim si persona të cilët për të marrë në pyetje nëse kanë dini apo jo mbi rrethana. Kim policor, jo se kanë masë policor, por jo se kanë gjetur faktet të cilët rendojnë me ta si autor të mundshëm ndaj tyre. Me fakt ato persona janë në kërkim edhe për krimet e tjera, kjo më pas ngelet nga policia nëse do kapen apo jo. Sa i takon më pas trajektores, dyshohet që automjeti është vëzhguar dhe është mbajtur në monitorim nga autoret, dyshohet edhe me dron nuk përjashtohet mundësia, pra të jetë vëzhguar automjeti i viktimave nga momenti që ka dalë nga banesa, pra në lagjën e Kirasit ku banon dhe familja Lici, dhe më pas duke ndjekur rrugën drejt Hanit e Hoti, duke kaluar në afërsitë të Dobraçit. Në fakt, atentati ka ndodhur sapo kanë kaluar Dobraçin, le të themi mes dy kryqëzimeve. E pa mundur për të identifikuar nga kamerat e sigurisë, janë të pak të elementet cilët kanë gjetur, kuptohet dhe frika banorve nuk janë shumë bashkëpunues në ato momente me policinë, aty ku ka kamera janë të larkëta. Kur policia donë aty që është aty në vendngjarje, të dyshohet që është një trajimlici, kishte frikë, ti thosht, a hypë furgon të vishë policinë? Një pytje madhe në fakt, aty ndodhin dhe forcat e Shqiponjave, për në momentin që kanë mbritur në vendngjarje, të cilët kanë konstatuar dhe personin cili qëndron në afërsitë e trupit të viktimës, të Hamza Licit, nuk është bërë shoqërimi ti. Është analizuar çfarë masash janë marrë nga policia? Nga ana e policisë jo, për nga ana e gjësisë mbiqyres policore, ka nisur një hetim për shpërdorim të tyre për efektive të cilët nuk kanë shoqëruar këtë person. Por, sa i takon akuzës nga ana e agjensisë mbikëqyrës policore, nuk mund të akuzohen sepse kanë lënë të lirë një person të shumë kërkuar, sepse nuk është faktuar e ndër zyrtarisht që personin e fjalë është apo jo Ibrahim Lici. Për t'ja mbaruar ndoshta fjalë. Dinamika e ngjarjes, ka pasur shkëmbim zjarri, ka elemente donë që ka dhe pala e viktimave, donë ka arritur të reagoj. Makina ka qene dëmtuar e palës tjetër, qëfar? Brënda automjetit të viktimave janë gjetur gëzhoja pistolete që dyshohet që janë gjuajtur nga njëri prej personave që ka qenë në brëndësi. Sigurisht, jo prej Hamza Licit, sepse ka qenë në rolin e shoferit, por mund të gjuajtur ose nga Ibrahim Lici gjithmonë nëse ka qenë si tret në automjet, dhe nga Arlind Bushati. Pra, është e vërtetuar që ka patur një kthim zjarri. Janë gjetur një dyzin me gëzhoja nga ana e pistoletës. Gjë që do të thotë se njëri prej tyre ka qenë i lirë një farë forme për të qelluar. Ka dyshime që një nga autorët mund të jetë plagosur, por kjo nuk është vërtetuar ende nga policia të paktën, se nga grupi hetimor. Po, përderisa nuk ka një person ndoshta që për ta kontroluar. Shiko, Babaram, janë kryer kontrole pa fund nga ana e policisë në kërkim të Ibrahim Licit, por paralelisht nga këto kontrole, janë kontrole edhe mbi dyshimet e asaj që tha Esido. Pra, në njëri prej autorve të ngjarjes të ketë mbetur i plagosur dhe sigurisht për të pasur nevojën e një mjekimi më të specializuar. Pra, kërkimi është bërë për të dyja palët. Ndërkohë, kur tashmë kanë kaluar kaq ditë pra nga ngjarja e rëndë, nuk di ta them se çfarë ka policia, sepse është një nga ato ngjarje që me thënë të drejtën ka 10 ditë që është pothuajse blind si policia, si prokuroria. Pra, si blind, në çkuptim blind. Nuk jepet absolutisht informacione. Hermetike, ka një hermetik. Kjo do të thotë. A ka nxjerr spaku një deklaratë zyrtare që e ka marr apo se më duket se është fake edhe kjo? Zyrtarisht nuk është, domethënë nuk ka një komunikim zyrtar. Megjithatë ne kemi komunikuar. Ket vendim prokurorit dhe del prokurori me vendim, ka lënë për kompetencë. Ditët e fundit çështja është se ka marr vendim del me njoftim zyrtar prokuroria Shkodrës sot, nuk ka asnjë prokurori Shkodrës në spaku. Çështja është regjistruar. Asnjë spaku ka njoftim.
Çështja është regjistruar. Do të thonë, ky është një informacion që ne e kemi nga... Kishë regjistruar? Në prokurorinë e posaçme, ka kaluar dhe është regjistruar. Është zyrtarisht? Është. Zyrtarisht, paku asnjëherë nuk ka reaguar, i cili ka marrë dosjen apo një ide për çështjet e tilla. Për çështjet e tilla janë të pakta. Qoftë se prokurori i Shkodër ka marrë vendim për kalimin e çështjes pa kompetencë të pakut, është mbyllur e ka burimet tona, por nuk është thënë që s'ka asnjë regjistrim as prokurori i Shkodrës as paku. Sepse zyrtarisht asnjë nga organet akuzës nuk ka reaguar. Kjo ngjarje e rithem edhe një herë. Nuk di ta them se çfarë kanë në mënyrë konkrete.